A do ndihmon të Prishtina që të jetë një kryeqytet më mirë ligji për të, i cili ende nuk është gati, nuk është i miratuar në kuvend? Pa diskutim, ne kemi trajtuar prej këndvështrimit prej komunës Prishtinës edhe prej këndvështrimit tonë politik shumë shpesh këtë ligj. Atë shumë e kemi ngritë këtë çështje saqë në farë mënyrë më e kemi lënë atë temë. Ne kemi humbë 10 milionë euro prej vitit 2009-2010 e kanë ndej dhe kemi deklaruar vazhdimisht që është komplet e palogjikshme, parësyshme që ky ligj është kategori kushtetuese të mos aprovohet. Përveç mundësive financiare shtesë që jep Komunës Prishtinës, krijon edhe një kornizë ligjore që i mundëson Prishtinës të ndërmarrë veprime të ndryshme, të cilat e diferencojnë prej komunave tjera dhe japin kompetenca shtesë për të përmirësuar jetën edhe cilësinë e jetës së qytetarëve. Është e palogjikshme që ky ende prej një dikasteri në dikasterin tjetër nuk ka fare vullnet për të shkuar përpara. Dhe tani ka dalë komplet në domenin politik për shkak të diferencave politike të partisë që udhëheq me qeverinë dhe të partisë që udhëheq me kryeqytetin. Ky ligj mbetet ende i pamirëtur. Dua të kaloj prej një çështje kaq të madhe si ligji, te çështjet e vogla dhe shërbimet e qytetarëve. Këto janë shumë të rëndësishme nëpër vendet, nëpër kryeqytetet e Evropës. Po e marr shembull, Prishtinës i mungojnë shenjat nëse vjen prej rrethit, ku center, ku është qendra, ku ka një muze. Nëse vjen një turist në Prishtinë, i mungojnë këto informata përveç në rrugën Bill Clinton, e cila të drejton nëpër qendra apo lagje të tjera të qytetit. A duhet që komunat jetë pak më e vëmendshme në këto gjërat që janë të vogla, por në njëjtën kohë të rëndësishme? Për shembull tjetër është edhe transporti publik, i cili është një kaos në Prishtinë, do thotë kemi shumë ilegal. Ne për vitin e kaluar kemi filluar projektin e shenjëzimit të rrugëve, të lagjeve dhe të shenjave të komunikacionit. Javën që shkoi unë kisha diskutim me ekspertët e komunikacionit, se kishin dizajnuar shenjat e vendbanimeve dhe të rrugëve dhe për disa javë ato do fillojnë të vendosen në për të njëjtin kohë po zhvillohet edhe një projekt tjetër për të vendosur këto shenje që ju i përmendët, që tregojnë që shenjet orientuese në për qytet, për muze, për teatr, për objekte qeveritare, për spitale etj. Etj. Bashkë me tabelat orientuese, unë shpresoj që deri në kusht deri në shtator të këtij viti do kompletohet spaku pjesa qendrore e qytetit me këto shenjet orientuese. Ju keni pa nyjat e reja semaforike që po vendosen në lagje të ndryshme, ato janë bashkë me shenjat orientuese. Bashkë me to do vendosen këto tabelat orientuese dhe shenjat tjera, dhe mendoj që dhe ka fundi vitit do kompletohet bukur mirë ky projekt. Sa i përket transportit, është një vend që na përcjell ky problem. Në bazë të ligjit për ndërmarrjet publike, ne kemi të pamundur që financiarisht të marrim përsipër kostën e investimit në transportin publik. Ne kemi trafikun urban, që është kompani publike komunale. Komunale në fakt si pas definimit, po derivon nuk ka qenë, në fakt enda nuk është në ligjin për ndërmarit publike, edhe pse ne kemi themelu një bord dhe kemi menagju këtë kompani, po në basë të ligjit neve në ndalohet qëfar do transakcioni financiarë, qëfar do ndime që mund të japim kësaj. Ne kemi punu ka 5-6 mujë me një ekip të USAID-it, një disa ekspertë të projekteve të partneritetit publik-privat, dhe kanë zhvillu një koncept të si mund të trafiku urban të hyjë me një formë të partneritetit, të optimalizimit të linjeve, edhe të ndërtohet një kompanije qëndrushme. Grupi jonë parlamentar është angazhu me të madhe në draftimin e rritash të ligjit të ndërmarive publike, cili e kërën mundësi që tash komunat në përgjësi, përshqie dhe komunën e Prishtinës, të kenë mundësi që edhe të themelojnë ndërmarit të reja publike, edhe të menagjojnë më mirë edhe në aspektin financiar me ndërmarit publike që janë komunale, dhe kjo do në mundësoj ne që ta restrukturojnë komplet trafikun urban dhe të levizim drejt një kompanije që mund të bëjë balë trafikut urban në Prishtinë.